Ka filluar faza e dytë e punimeve në ndërtimin e qerdhës së re në lagjën 2 të qytetit të Skënderajt. Punimet nga afëri ndoqi edhe i pari i komunës së Skënderajt Bekim Jashari bashkë me stafin menaxhues dhe ministrin e zhvillimit rajonal Fikrim Domka. Me këtë rast Jashari u ndjej i lumtur për rrjedhën e punimeve, duke shpresuar që sa më parë ky projekt të jetë drejt përfundimit dhe fëmijët të gëzojnë objektin e ri të qerdhës. Shizej rastin në emën komunës dhe gjithë shqiptarëve të komunës sonë, me ju falenderu ministër për krajën e vazhdushme si Ministri e Zhvillimit Rajonal, që datë këti mandatit tim datë më keni mbështet në projektin e zgjerimin e sheshit Adem Jashari, që tani do shkujmë dhe do e bojmë një shetitje në prat shesh për me po sa bukur është bo, dhe këtu me këtë qerdhe në lagjën 2 qytetit, që qyteti jonë aktualisht e ka vetëm një qerdhe, dhe atë qerdhe Nana Zahide, që është, thujse, vetëm 10-15% e nevojave të qytetarëve të komunës sonë që i përmbush. Kështu që edhe me këtë qerdhe dhe qerdhen tjetër që është investim nga Bashkimi Evropian, arrime me i përmbush sa do pak kërkesa dhe nevojat e qytetarëve tonë, është një projekt jashtëzakonisht i mirë se ardhën dhe është prit jashtëzakonisht mirë nga gjithë banorët, nga gjithë qytetarët e komunës sonë, të që edhe njëherë një falenderojmë shumë për mbështetje, për përkrajen e vazhdushme që për i bëni komunës tonë, po si pas informatav edhe në për komunat tjera, shtë që vetë e mirën suksesa dhe vazhdani më sëndalni. Në anën tjetër, edhe Ministri Zhvillimit Rajonal Fikrim Domka falenderoj kryetarin Jashari për bashkëpunimin në këtë projekt dhe uroj që sa më shpejt fëmijët të jenë pjesë e këtij objekti të ri, duke cituar që projektet e tilla janë investime të duhura për të ardhmen e vendit. Faleminderit kryetar, unë falenderoj edhe kontributin juaj që e dhoni për Skënderajin dhe për zhvillimin e Kosovës. Qerdhet janë për fëmijët tonë, për ardhmen tonë, edukimi është ajo që të ardhmen do të zhvillon edhe Skënderajin edhe Kosovën. Çdo investim në arsim është investim për ardhmen. Na si ministri dhe gjatë mandatin ton e kemi nisë këtë projekt, do të vazhdojmë me projekte tjerat, unë besoj se shumë shpejt do të përfundojnë dhe të prejmë shëritin bashkarisht, sa ma shpejt që fëmijë ton të gëzojnë në këtë objekt mirë cili e meritojnë. Unë falenderoj edhe punë të mbarë, kryetar, stafi dhe si cili që e keni kontribu për këtë projekt. Faleminderit kryetar. Tutje Jashari bashkë me stafin menaxhues dhe ministrin Domka vizituan edhe sheshin e qytetit Adem Jashari për të parë nga afër punën e kryer në rehabilitimin dhe zgjerimin e tij.